Zëvendës kryeministria e Kosovës Edita Tahiri i kundërpërgjigjet liderit të vetëvendosjes Albin Kurti, i cili kërkoi dorëheqjen e saj dhe tërheqjen nga bisedimet me Serbinë. Zëvendës kryeministria u shpreh se Kurti duhet të mësohet të sillet si lider dhe të transformohet nga kreu i vetëvendosjes në kryetarin e Komisionit për Politikën e Jashtme. Tahiri shkoi edhe më tej duke i kërkuar Kurtit të bëhet pjesë e bisedimeve nëse dëshiron të jetë informuar për çdo gjë. Duke u referuar transkriptimit të bisedimeve me Serbinë, Tahiri tha se ato nuk mund të bëhen publike të gjitha, sepse kështu vendosën delegacionet e dy shteteve. Gjatë javës së kaluar, Tahiri uftua të raportoj për para Komisionit për Politikën e Jashtme, që u dhëhiqet nga Albin Kurti. Drejtuesi i vetëvendosjes i cilëson të pa drejta dhe të rrezikshme bisedimet me Serbinë, dhe sipas tij Kosova fiton vetëm nëse i ndërpret ato. Kurti tha se zëvendës kryeministria Tahiri e pranoi që bisedimet në Bruxelles quan dialog teknik midis Kosovës dhe Serbisë, por Bashkimi Evropian si ndërmjetësues në këto bisedime i cilëson ato dialog midis Kosovës dhe Serbisë.